Përshëndetje të nderuar teleshikues. Java ka qenë mbushur plot me ngjarje dhe protesta studentore, por sot do të ndalemi tek ushqimi dhe rëndësia e tij për shëndetin tonë. A është ushqimi një medikament për shumë nga sëmundjet që prekin organizmin tonë? Për të diskutuar për këto dhe për të tjera, un kam të ftuar sot në studio nutricionistën Anita Marku. Faleminderit që erdhët. Faleminderit juve për ftesën. Doktoreshën Mitjana Lupano. Buongiorno, mirëmëngjes. Mjeke në mjekësinë biologjike natyrale dhe nutricioniste. Po. Njëkohësisht dhe doktoreshën Daria Gjezualdi. Buongiorno. Mjeke kirurge, njëkohësisht dhe specialiste në mjekësinë estetike. Po. Njëkohësisht dhe dietologe e specializuar në shumë drejtime të cilat kanë lidhje me ushqimin. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. A është ushqimi një medikament? Mund të shërbejë ai si medikament? Një thënie është shumë e bukur që të përdorim ushqimin si ilaç dhe jo ilaçin, ilaçin si ushqim dhe jo ushqimin si ilaç. Kjo që ushqimi është kryesori. Në qovë se ne ushqemi në mënyrë të shëndetshme, atëherë shumë ilaçe nuk i përdorim fare, sepse kurohemi në përmjet mënyrës së të ushqyerit. Po në rast se jemi prekur nga sëmundjet, a mund të shërbejnë ushqimet për t'i kuruar ato, apo për të ndryshuar diçka në avancimin e tyre, në ecurinë e tyre? Pa tjetër. Kemi shumë sëmundje që vinë në përmjet mënyrës e gabuar të ushqyerit. Për shumë shumë person, edhe që nuk e kuptojnë që është arsyeja mënyra të ushqyerit. Atëherë, ka shumë sëmundje si që mund të jenë, dhimbjet kronike të kokës, luhatjet e humorit, problemet gastrointestinale, dhe më thonë, dikush për shumë mund të ketë probleme me stitike me kapslëkun, dikush tjetër mund të ketë probleme me diarene vazhdushme, ka probleme me luhatjet e humorit, ka probleme me obezitetin, që kryon probleme shumë të rëndësishme me diabetin, me sëmundjet kardiovaskulare, me gratë që duan të mbeten 7 zanë dhe normalisht janë të shëndosha nuk arrin dot që të mbeten 7 zanë sepse krijon probleme. Krijon probleme shumë të rënda psikologjike, sepse të gjithë personat obez nuk ndjehen mirë me veten, nuk ndjehen mirë me mënyrën e të veshurit, nuk ndjehen mirë në raportin social që kanë me personat e tjerë në shoqëri dhe i krijon probleme shumë të rënda psikologjike dhe përdorin edhe antidepresiv për këtë problem, kur fare mirë, në përmjet mënyrës të rregullt të ushqyerit, mund t'i arrin rezultatet pa përdorur asnjërën nga këto ilaçe. Në fakt, ne flasim për ushqimin e shëndetshëm dhe se si duhet të ushqemi shëndetshëm, por a është çdo ushqim i shëndetshëm i përshtatshëm për çdo lloj organizmi? Jo, secili organizëm ka mënyrë, do me thonë, ka dikush ka enzimat që mund t'i asimiloj në mënyrë të rregullt të ushqime, dikush tjetër nuk i ka enzimat për t'i asimiluar në mënyrë të rregullt të ushqime të tjera. Do me thënë, ka shumë ndryshim nga një organizëm në tjetrin. Pra, ajo që është e mirë për dikë, është e dëmshme për dikën tjetër. Po, edhe mund të jenë edhe gjëra normale, mund të jetë domatia, mund të jetë kastraveci, mund të jetë lulelakra, mund të jetë brokoli, mund të jetë, do me thënë, nuk është se është vetëm kur flasim glutenin ose laktozën, po flasim në përgjithësi për të gjitha llojet e ushqimeve që ne konsumojmë në jetën e përditshme. Kam një pyetje. Hipokrati, që njëhet si baba i mjekësisë, ka thënë se në rast se doni të shëroni dikë, duhet të dini më parë nëse ai është i vendosur të heqë dorë nga ato që e kanë shkaktuar sëmundjen. A lidhet kjo gjithmonë me ushqimin apo dhe me diçka tjetër? Unë në fakt do doja që të përgjigjej doktoresha italiane në këtë rast. Lea detto qualcosa di Ippocrate, che tu credo che la cibo sia la tua medicina e fai che la medicina sia il tuo cibo. Lui intendeva dire che nutriti bene e quindi non avrai bisogno di usare farmaci e la medicina intesa come studio della medicina
sia, diciamo, la tua ragione di vita. Questa era l'idea di Ippocrate, perché già Io lo devo tradurre. Ah, scusa, è vero. E atëherë Hipokrati, kjo thoni Hipokrati, do me thonë diçka, thotë në qo se ti ushqesh në mënyrë të shëndetshme edhe kupton, atëherë ti nuk, reagimi i organizmi do jetë i tillë që ti nuk e nevojë të përdorësh ilaçe dhe duhet të jesh ti vetë që të kuptosh cili është ai lloj ushqimi që ty të krijon probleme, domethënë ta njohësh vetë trupin tënd nëpërmjet mënyrës së të ushqyerit për të mos përdorur ilaçin. Por zakonisht na shijojnë ushqimet jo të shëndetshme. Pse? Si mund të heqim dorë prej tyre? Lei sta facendo una bella domanda e dice: a noi ci gustano più quei alimenti che infatti non ci fanno bene. Come mai? Perché purtroppo rispetto al passato Sepse në krahasim me të kaluarën, industria l'industria alimentare ushqimore, attraverso gli aromi nëpërmjet aromave che sot ka futur brenda në prodhim, riesce a ingannare il cervello arrin që të gënjej trurin. e di conseguenza ci fa attrarre verso quelle sostanze che apparentemente sembrano buone attraverso gli aromi, ma che invece ci fanno male. Dhe na bën ne që nëpërmjet kësaj gjëje psikologjikisht ne na pëlqejnë shumë ato gjëra, na tërheqin, sepse të lë të kuptosh domethënë që këto janë kaq të shishme, janë kaq të mira dhe ne tërhiqemi prej tyre, domethënë është si një tip gënjeshtre Un që esempio. ato e përdorin që njerëzit të konsumojnë sa më shumë, domethënë është diçka komerciale Un esempio për molto ta. semplice. Po marr për shembull thot një shembull shumë të thjeshtë. Biologicamente noi siamo programmati Në mënyrë biologjike ne jemi të programuar per ricercare ciò che ci fa bene. për të kërkuar atë që na bën mirë. Quindi, quando eravamo dei paleolitici, mangiavamo una mela che era sana e riuscivamo a scansare una mela marcia. Do të thonë dikur ne hanim një mollë që ishte e mirë, po atë që nuk ishte e mirë e hiqnim, nuk e konsumonim. Ma noi non siamo programmati perché non c'è l'albero delle merendine confezionate di supermercato. Ndërsa sot nuk është më kjo pemë e të gjitha merendave dhe të gjitha produkteve që janë në supermerkat që ne të mund të zgjedhim atë që është më e mira, sepse të gjitha kanë diçka brenda që të tërheqin, të gënjejnë, po që ne na pëlqejnë. Na kanë programuar keq, më sa kuptoj. Është mënyra programimit të komerços sot që don për arsye fitimi aziendat prodhojnë In più, edhe duan të shesin. l'industria alimentare mette gli appetizzanti proprio per farci ricomprare quelle sostanze. Dhe sot industria që prodhon ushqime, thot, vendos edhe aroma dhe e Appetizzanti. substanca Për të që joshu. janë për të joshur, jo, që janë edhe të kënaqshme, domethënë që ti ha me shumë kënaqësi, apetitoze, domethënë që të Happy hapin oreksin. oreksin. Dhe në fakt ne jemi shumë të ndikuar prej tyre, edhe kur e dim se na bëjnë dëm, orientohemi drejt tyre, shija na tundon. Si mund ta mposhtim këtë? Unë mendoj që në mënyrën e shijes, domethënë që ta tundosh, është më shumë diçka psikologjike secilit prej nesh, por ka lidhje edhe me problemet që të krijohen. Domethënë, secili prej nesh për shembull e shef që ka një dhimbje koke të vazhdueshme dhe nuk kupton, por në një moment të caktuar e shef për shembull që kur ha një ushqim nuk e ka këtë dhimbje koke. Kur fillon që konsumon disa lloj ushqime të tjera, dhimbja kokës i shtohet. Atëherë fillon është si puna saj që kemi thënë gjithmonë, bëju mjek i vetvetes. Domethënë, ti fillon dhe kontrollon veten. Për shembull, ne shumë persona kur vin për të bërë testin e intolerancës ushqimore, na thonë që unë e vëre që kur konsumoj për shembull byrekun ose kur konsumoj për shembull qumshtin ose kur konsumoj diçka tjetër, pa dashur të përmend në veçantë gjërat, ndjehem thotë kaq shumë keq sa stomaku im më fillon djegja, më fillon fryrja, më vjen refluksi gastrik, natën më merret fryma. Domethënë, vetë fillojnë pak nga pak dhe fillojnë ta kuptojnë. Dhe në fakt kemi vënë re që edukata
e mënyrës së të ushqyerit në këto vite që ne jemi në Shqipëri dhe ne kemi domethënë shumë të vazhdueshme këtë kontakt, sidomos unë kam kontaktin më shumë me ta sepse doktoresha duke mos folur gjuhën shqipe, të gjithë për drejtohen tek unë. Dhe duke pasur kontakt direkt, unë vëre që njerëzit kanë filluar të kuptojnë domethënë që ushqimi krijon shumë probleme, që ne nëpërmjet testit intolerancës ushqimore dhe nëpërmjet atyre që kanë ndjekur ushqimet që i bëjnë mirë, që janë tolerant dhe kanë eliminuar ushqimet intolerant, kanë arritur rezultate të shkëlqyera dhe kanë kuptuar këtë pjesë dhe kalojnë domethënë kohë pas kohe, edhe pse informacion ka pak në këtë fushë. Prandaj dhe ato gjithmonë e vetmja gjë që më thonë që Anita, jepni më shumë informacion, sepse ka shumë persona që kanë probleme nga më të ndryshmet dhe nuk kuptonë që si na i zgjidhet ne, të dinë edhe ata se ku të drejtohen. Në fakt, kjo është dhe qëllimi i këtij emisione, pasi ka shumë persona që janë skeptik, dyshues ndaj ndikimit të ushqimit në përmirësimin e gjendjes së organizmit të tyre. Shumë persona që përballen me sëmundje të ndryshme kronike apo qoftë dhe momentale, të përkohshme, të cilët besojnë te fuqia e medikamenteve, por jo tek fuqia e ushqimit, ndërkohë që ka dhe shumë të tjerë që po i kthehen fuqishëm të ushqyerit shëndetshëm, por që përballen me atë problematikën që lind nga të mos qeni tolerant ndaj çdo lloj ushqimi. Normal. Dhe në këtë lloj përballje ndërhyrja e specialistëve është gjithmonë me vend për të shumë e rëndësishme. Për të na orientuar se ku duhet të drejtohemi, çfarë duhet të konsumojmë dhe pse jo diçka që është e shëndetshme për të gjithë dhe jo për një individ të caktuar. Edhe e thjesht për të ndjekur, sepse e kanë edhe një skeptizëm të tillë me të drejtë, teste të intolerancës ushqimore janë duke bërë nga më të ndryshmit. Por për shembull ne na qëllon që ata që kanë bërë në vende të tjera janë drejtuar, për shembull që drejtohen dhe thonë ne duam një test që kur na vjen përgjigja që të zbatohet në mënyrë, domethënë të thjeshtë. Diçka të thjeshtë, diçka të kollajt për ta zbatuar. Domethënë, unë nëse të them ty që ta zëm domatja, të ka dalë se ke 10% në fakt nga 10 në 100. Po unë si duhet ta konsumoj këtë domate, si duhet ta konsumoj këtë lule lakër, si duhet ta konsumoj një perim tjetër ose diçka tjetër ose mishin. Kjo është një nga pyetjet, sepse duket sikur ata që e kanë kryer këtë testin e jo tolerancës ushqimore kanë hasur në vështirësi pasi i ka dalë një numër shumë i madh ushqimesh që nuk janë tolerante për organizmin e një personi caktuar. Do të thotë që duhet të ndërpresi plotësisht konsumin e këtyre ushqimeve apo duhet ta marrin në mënyrë të moderuar? Jo, po i drejtojmë edhe doktor. Lei mi sta chiedendo che normalmente dice ci sono tante persone che fanno i test di intolleranza e lì noi praticamente facciamo un programma che diciamo per 90 giorni. Sì. Non c'è ne temi persone che ky është një program që duhet ta ndiqni për 90 ditë. Però dopo 90 giorni, lei dice, dopo 90 giorni queste persone, questi alimenti li devono eliminare per sempre oppure piano piano devono fare un... che cosa, come lo devono seguire? Con reinserimento. Ci sono degli alimenti... Jan shumë lloje ushqimesh. A cui siamo intolleranti per tutta la vita. Ndaj të cilve jemi intolerant për gjithmonë, sepse jemi të lindur në këtë mënyrë genetikisht. Ci sono alimenti invece che siamo intolleranti in quel momento perché ci sono fattori esterni che ci hanno fatto diventare intolleranti. Në fakt janë edhe shumë elementë të tjerë ushqimor që ne jemi në atë moment të ndikuar dhe nga ambienti jashtëm dhe nga mënyra e antitrupave që na mungojnë, domethënë difezet imunitarie që quhen, që në atë moment jemi intolerant, por që me kalimin e kohës ndryshojnë. Riportando un programma per 90 giorni, un'alimentazione sana che riporta la persona in equilibrio, piano piano poi è possibile, con l'aiuto del nutrizionista, reinserirli graduatamente. Duke ndjekur për 90 ditë programin,
dhe personat i kanë hequr, atëherë trupi është dizintoksikuar, një herë që është shumë e rëndësishme, sepse ka eliminuar të gjitha ushqimet që nuk je tolerant. Nisim të riprogramojmë në mënyrë të shëndetshme. Patjetër, do të thonë mbas 3 muajve nëpërmjet nutricionistit, ngadalë ngadalë, fillon dhe i fut në listën e ushqimeve që do konsumoj, thot, ngadalë ngadalë dhe ushqime të tjera për të cilat prim më përpara ishte intolerant. L'esempio più classico. Për shembull, rasti më klasik. Ci sono persone che sono veramente intolleranti alla caffeina e questa può provocare una gastrite. Janë persona që janë intolerant me kafeinën dhe kjo provokon gastritin. Però mentre sono in una fase di squilibrio, anche se bevono il tè o un caffè d'orzo o un caffè americano, può dargli fastidio. Në të njëjtën kohë, edhe nëse pin një lloj tip tjetër kafe që mund të jetë intolerant, mund t'i krijojë probleme edhe ajo. Una volta ripristinata l'equilibrio nella mucosa gastrica, kur krijohet ekuilibri në mucozën e stomakut, sarà sufficiente eliminare solo apparatin tretës. Sarà sufficiente eliminare solo quella bevanda o quell'alimento che ha causato la gastrite, mentre tutti gli altri potranno essere sopportati. Do me thënë, mbrapa mjafton që të eliminosh vetëm njërën prej këtyre tipeve të kafes për shembull, por ato të tjerët mund t'i konsumosh normalisht. Per questo è molto importante che un test delle intolleranze possa analizzare almeno 600 alimenti. Për këtë shumë e rëndësishme që një test intolerancës ushqimore duhet të analizoj të paktën 600 lloj ushqimesh. Altrimenti non abbiamo gli strumenti reali per portare a una cura definitiva. Në të kundërt nuk kemi asnjë element real, dhe asnjë mënyrë reale që të kemi një kurë definitive, domethënë për ta kuruar problemin. Ndërkohë kemi vënë re se të gjitha këto simptomat që ju përmendët pak më sipër i hasim edhe në sëmundje të tjera. Si mund ta dallojmë se këto janë simptoma të intolerancës ushqimore dhe jo simptoma të një sëmundjeje tjetër? E qui dobbiamo chiedere alla dottoressa Daria. Lei dice abbiamo visto che tante persone soffrono anche dalle malattie anche molto più pesanti, che può essere il diabete, malattie cardiovascolari, possono essere i tumori, che sono aumentati tanto il numero anche delle morti, ma anche delle persone che sono malate. E lei pensa che questo è collegato con il discorso delle intolleranze, con il modo di nutrirsi, di alimentarsi? Assolutamente sì. Si è visto come statisticamente proprio le malattie cardiovascolari, i tumori siano i maggiori responsabili delle morti in questi ultimi anni rispetto al passato. E questo è dovuto principalmente a quello che mangiamo. Ultimamente l'industria chimica ci sta oberando di questi alimenti che sono pieni di sostanze precancerose, sostanze tossiche, che proprio predispongono e fanno sviluppare malattie cardiovascolari e tumori. Atëherë, e sotto industria e prodhimit të ushqimeve, edhe industria kimike prodhon shumë ushqime, shumë lloj ushqimesh me substanca të tilla brenda që janë duke krijuar probleme shumë të rëndësishme dhe mjekësia sot është në një krizë të plotë sepse këta çdo ditë përballen me raste të personave që janë të sëmurë diabeti që është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme, sëmundjet kardiovaskulare dhe tumoret dhe nuk munden që t'i përballojnë dot, domethënë mënyrën e kurimit të tyre nga mënyra e ushqyerit që njerëzit bëjnë. Domethënë nëse ti kontrollon mirë ushqimin, ndihmon shumë edhe për ti parandaluar të gjitha këto lloj sëmundjesh. Ne për shembull kemi shumë persona që janë diabetik edhe të shkallës së parë, të shkallës së dytë, dhe kemi arritur që t'i heqim edhe insulinën vetëm nëpërmjet ndjekjes së rezultateve të testit të intolerancës ushqimore. Është e rëndësishme edhe një gjë tjetër, sepse në një test intolerancës ushqimore që janë të gjitha llojet e ushqimeve, për shembull që dalin, janë intolerantet dhe tolerantet.
ka shumë tolerante dhe se cili prej nesh mund të zgjedhi ato që dhe i pëlqejnë, se nuk është se ne konsumojmë 600-800 lloj ushqimesh. Asnjëri prej nesh, duhet jemi realist në këtë. Dhe gjithë shpresojnë që të paktën të një pjesë e madhe e tyre, jo, po edhe një pjesë ka kaq shumë të tjera që janë tolerant, që ato zgjedhin ato që i përdorin ushqimin e përditshëm, që i gjejnë më kollaj, që kanë mundësi, domethënë edhe i pëlqejnë, që ushqen me to, dhe ushqimet që janë intolerant duhet të shoqërohen patjetër në bazë të ligjit ndërkombëtar të mjekësisë dhe të nutricionizmit me suplementet. Sepse në momentin që ti eliminon organizmi, eliminon ushqimet që je intolerant, vitaminat dhe kriprat minerale, organizmit i mungojnë, atëherë ti në vend që të rregullosh punën, i krijon organizmit probleme të tjera edhe më të vështira. Bile ka pas persona që kanë bërë dietat pa suplement të pa kontrolluara dhe kanë arritur edhe në vdekje. Sepse ulet hekuri, ulen kriprat minerale, krijojnë probleme të tjera, dopsohet, do me thonë, trupi në mënyrë të tillë sa s'ka më energji, nuk ka më trupa të mbrojtës dhe në atë mënyrë mbyllet, do me thonë, hapsira. Kështu që suplementët janë të domosdoshëm për të zëvendësuar, do me thonë, të shoqërojnë të gjitha regjimet ushqimore. Nuk kanë rëndësi që të bëhet një dietë, sepse dieta asnjëherë nuk është e detyrueshme. Mjafton të ndjekësh udhëzimet që ka një test intolerancës ushqimore, që të thotë, këto që kanë këtë ngjyrë janë lejohen, këto që janë këtë ngjyrë janë në mungesë dhe trupi mund t'i marrë pak më shumë, jo me tepric, po më shpesh. Të tjera që lejohen në këtë mënyrë, sa larg duhet të hahet fruta, për shembull, është shumë e rëndësishme që duhet të hahet gjithmonë larg nga vaktet, sepse krijon aciditet. Për shembull, ne shqiptarët në kuzhinën shqiptare, në çdo lokal ose në çdo vend që vemi, mbas ushqimit ne vendosim direkt frutat. Ajo është gabimi më i madh që bëhet, sepse fruta duhet të hahet larg nga ushqimi, duhet të ketë kaluar të paktën 1 orë gjysmë, 2 orë as para vaktet, ose para ose mbrapa, po gjithmonë larg nga vaktet. Është shumë e rëndësishme. Ose mënyra se si duhet të hahet sasia, sepse secili thot, prej nesh për shumë më thonë, këto që kanë dalë intolerante, atëherë mund të hasë sa të dua? Jo. Ti do hash aq sa konsumon, sepse në qonë se ti nuk bën asë një aktivitet fizik, dhe asë një gjë, ti do hash racionin e restorantit, flasë për një racion restoranti, dhe kemi qesh njërë me doktoreshën, jo një racion restoranti, sepse ka restorante që të bën racionin që ti të ngopesh, jo. Po asë ato racionet gurme, besoj që janë shumë minimaliste. Është një racion restoranti normal, prej atyre që lejon, por e theksoj se shumë e rëndësishme, suplementet janë të domosdoshëm. Mjafton të ndiqen udhëzimet, lista ushqimeve tolerant dhe intolerant dhe suplementet, rezultatet janë të padiskutuara. E kuptoj. Unë të doja të ndalesha pak sërish tek doktoresh Darja. Patjetër. Pasi pash që ajo është e specializuar dhe në dietën ketonike. Ketogjenika. Ketonike dieta në Shqip, është ketonike. A, ketonike, në dikonojnë albaneze. Ketonike. Alternohet kjo me medikamentet të tjera për të mposhtur sëmundje të rënda, si që janë tumoret malinja? Si po alternare, dice la dieta ketogenica con altri medicinali per malattie diverse, oppure solo tramite la dieta ketogenica e i supplementi, uno può curare benissimo tante malattie? Allora, la dieta ketogenica assolutamente è una dieta molto importante e con questa si riesce a tenere sotto controllo tantissime patologie come il tumore, il diabete. Ora lo devo tradurre. E dove la dieta ketogenica është kaq e rëndësishme dhe funksionon kaq mirë sa mund të shmangi, duke përdorur vetëm dietën ketogenike, mund të shmangi të gjitha këto lloj sëmundjesh. E quindi assolutamente sì, la dieta chetogenica e successivamente alternato a un regime alimentare basato sulle intolleranze soggettive permette di proteggere l'organismo e prevenire lo sviluppo e l'avanzamento delle patologie che già ci sono. Domethën, dieta chetogenica shoqëruar edhe me intoleranca dhe me toleranca, do me thonë duke ndjekur një regjim ushqimor
të rregull dhe të shëndetshëm bashkë me dietën ketogjeniko parandalon, është dhe si parandalus e të gjitha këtyre llojeve të sëmundjeve. Plus që dieta ketogjenika në bazë të e produkteve, domethënë që ato kanë të ushqime që përdoren, se janë disa lloj suplementesh që përmban dieta ketogjenika, përdoret edhe në të sëmurët që i aiutami su questo, si sta usando anche nei malati che sono proprio e a fin di vita, di tumori che non possono nutrirsi per tenerli in vita. Non solo questo, quindi hanno micronutrienti che permettono di allungare il tempo di degenza, ma anche persone che erano state dichiarate terminali, quindi che non si poteva fare più chemioterapia, con un'alimentazione corretta e specifica per loro, si è visto come hanno migliorato e allungato il tempo di vita. Atëherë thot, dhe personat që bënin kemioterapin dhe personat që kanë qenë terminal në përmjet dietës ketogenika kanë arritur që të edhe të mos ta bëjnë më kemion se s'kanë mundur më që ta përbalojnë edhe të zgjatin periudën e jetës vetëm duke ushqyer me këto. Për shumë, aiutami su una, perché questo è molto importante. Sui diabetici, di quello che noi abbiamo sentito, e lei ci può aiutare, si dice che se usano la dieta chetogenica arrivano a curarsi anche di diabete. Assolutamente sì, in particolar modo il diabete di tipo 2, attraverso la dieta chetogenica noi abbiamo numerosissime casistiche, scientificamente provato, di persone che con l'alimentazione chetogenica hanno tolto tutte le medicine. Domethën, diabeti tipi 2, kanë arritur vetëm duke përdorur produktet ketogenike, kanë arritur që të kurohen plotësisht prej diabetit. Unë nuk kam shumë informacion, por di që kjo lloj diete bazohet edhe në një lloj agjërimi, apo jo? Pra ndërprerje të plotë të disa lloj ushqimeve? Janë ushqime li puoi spiegare in poche parole la dieta chetogenica? Se noi abbiamo una dieta chetogenica di una persona, come funziona, come è fatta? La persona, tu gli prescrivi una dieta chetogenica. Cosa deve mangiare e come li deve mangiare? Come lo puoi preparare questa dieta chetogenica? Per una settimana, per dire, po bëjmë një provë, për shumë po i them, më spjego për një javë, një dietë ketogenika për një personë. Dhe ma spjegoj dhe unë do t'a përkthej. La dieta ketogenica si basa principalmente su un regime normoproteico, quindi sono importanti le proteine e un basso numero di glucidi e di grassi. Questo të nbasohet edhe në proteina, edhe në grassi dhe në di glucide, në yndyrna që janë bashkë të gjitha. Quindi a seconda della persona che avremo davanti verrà stabilita una dieta utilizzando o alimenti tecnici contenente un regime proteico normo proteico o altrimenti una dieta chetogenica basata sugli alimenti naturali, però sempre calcolando un numero di proteine specifiche per quella persona basata appunto sul suo peso ideale. Në bazë të peshës së personit dhe të problemit që ka, përgatitet se sa gram protein yndyrë dhe po duhet të ketë gjatë ditës. Atëherë përgatitet programi dhe kjo bëhet ushqimet, për shkakun se cila prej ushqimeve që janë të përgatitura ka në bazën e tyre dhe të thotë. Kjo për shkakun ka, nëse merr ka 20 gram protein, kjo ka 15 gram protein. Ky lloj ushqimi ka 12 gram protein. Atëherë në bazë të personit që kanë mënyrës së të ushqyerit, anche i modo come lui ha le sue abitudini alimentari, edhe mënyrës se si personi ti pëlqen të ushqehet, për shembull, cosa consuma la mattina per colazione, di giorno, quello, poi in base anche all'anamnesi, agli esami clinici, non è possibile standardizzare la dieta chetogenica, è una dieta che deve essere prescritta solo dal medico e diversa per ogni tipo di persona, quindi non è possibile fare un esempio, perché ogni persona è diversa, per ogni persona viene fatta una dieta specifica e apposta per lui sulla base di quelle che sono le sue patologie, la sua storia clinica, la visita, le analisi del sangue. Pra duhet një dietë personalizuar. Atëherë, dieta ketogenika e para njerësh dietë që duhet të përshkruhet se s'bën nga mjeku, sepse përpara se ta përshkruaj i duhen analizat klinike, anamneza, çfarë problemesh ka, sa e ka peshën,
çfarë do të zgjidhi? Ok, do më thonë, çfarë lloj sëmundje shka, sepse mund tjetë dietën ketogenika e bëjnë edhe për të dopsuar, sepse sot quhet lipozicione alimentare. Do më thonë, që trupi dopsohet, dizintoksikohet dhe nuk bie lëkura, por përkundrazi. Duket sikur ti je dopsuar dhe s'ke qenë asnjëri shëndosh. Do më thonë, nuk mbeten ato shenjat që mbeten mbas dopsimit, varja lëkurës e të gjithave. Kuptoj që kjo dietë është pa karbohidrate, por jashtohen karbohidratet apo jo? E sono esclusi i carboidrati sulla dieta chetogenica? Non completamente, c'è una minima quantità. Cioè comunque all'organismo viene servito tutto quello di cui ha bisogno, quindi non è una dieta drastica in cui si privano totalmente determinati nutrienti. È comunque un calcolo bilanciato sulla persona che non viene privato di niente. E come dice Vanita è molto importante, non soltanto per il risultato estetico di liposuzione alimentare, ma riesce a togliere il grasso, per esempio, anche dalle tuniche arteriose delle arterie importanti come anche quelle del cuore, e quindi riuscire a prevenire o comunque tenere sotto controllo eventi cardiovascolari. Il per shumë është duke thënë që është shumë e rëndësishme dieta ketogjenika, për shumë dhe për persone, sepse heqi ndyrën dhe nga organet brënda. Ka shumë persone che ce l'hanno anche nel fegato il grasso. Certo, për shumë kanë organi. Sì, questo li thë, allora, e kanë mëlçi, për shumë, kanë ndyrën në zemër, kanë të gjitha, atëherë çfarë bën? Ajo heq ndyrën në të gjitha pjesët e brendshme, jo vetëm në lëkurë, domethënë që rregullon pjesën siç folëm, domun duket sikur ti ke bërë një trajtim estetik, në fakt thjesht ke bërë dietën ketogjenika dhe ke ngrënë në mënyrë të shëndetshme nëpërmjet tolerancave dhe intolerancave, por edhe heq yndyrën, domethënë kuron sëmundjet në mënyrë të rregullt. Pra, për ushqimit mund të kurojmë shumë sëmundje apo jo? Është e padiskutueshme. Tramite il modo di alimentarsi possiamo curare tante malattie. Assolutamente, noi siamo quello che mangiamo. Ne jemi kjo që ham. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pasi në vitet e fundit sëmundshmëria është rritur ndjeshëm, ndoshta si pasojë të ushqyerit keq, por edhe ndotjes mjedisore. E thanë dhe... Po, shumë e rëndësishme dhe kjo, përke i lei sta dicendo che ultimamente non è che sono aumentate le malattie non solo per modo di non giusta di alimentarsi, ma anche dall'ambiente, dall'ambiente che ci circonda, da tutte le cose, per dire, io posso dire che nel nostro test non si studiano solo gli alimenti come in testing tone, stavo parlando in italiano, scusa, e in testing tone, per shumbull, janë jo vetëm ushqimet, por aty kontrollohen, per shumbull, kontrollohen vitaminat, kontrollohen aminoacidet, kontrollohen mikroorganizmat, kontrollohen frekuencat, do me thënë, ne jemi të rrethuar nga të gjitha anët, per shumbull, në një ambient, ne kemi televizorin, kompjutrin, cellularët, kemi wifi që e kemi nga të gjitha anët, dhe më thëmë frekuencat, dalin janë rrezatimet, e ndryshme, rrezatimet mund të vinë edhe nga ndotja ambientit, si mund të vinë nga makinat, nga ato çfarë shkarkojnë. Por këto nuk varen në ne. A këto nuk varen, por në fakt, është një gjë shumë e rëndësishme, se unë mund t'ju tregoj diçka thjesht, dhe më thëmë për ta bërë më praktike. Për shumbull, në testin që ne ndjekim, që quhet testi epigenetik dhe ka lidhje, për shumë, kur thot vitaminat. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Thot tregusit e vitaminave, edhe të gjitha këto që janë me të ngjyrosura, këtu thot këshillohet të rrisni sasin. Do me thonë, këto lloj vitaminash, organizmi ka në munges. Por, mbas çdo faqeje, thuhet. Ku mund t'i gjenë? Jo. Çfarë janë vitaminat? Sepse jo të gjithë njerëzit kanë kulturën për të kuptuar domethënë çfarë është kjo se çfarë është ajo, dhe thot. Çfarë janë vitaminat? Jep informacion. Si ndihmojnë vitaminat në mirëqenien e organizmit ton? Prap informacion. Kush janë disa nga ushqimet e pasura me vitamina? Domethënë, dhe çdo lloj gjeje që ne na rrethon është e lidhur prap me mënyrën e të ushqyerit që mund ta kurojmë dhe ta përmirësojmë dhe ta parandalojmë. Domethënë këto mungesa ne në përmjet mënyrës të ushqyrit i rrisim. Pastaj vazhdojnë për shumë mineralet. Dhe thot, rrisni sasin, sepse për shumë këto lloj mineralesh, ky person, sepse kjo është një tip përgjigje për shumë një personi, ky person i ka në munges. Dhe mbrapa thot,
Çfarë janë mineralet? Dhe ku mund t'i gjejmë ato? Si ndihmojnë? Dhe cilat janë disa nga ushqimet që e kanë? Vazhdojmë prapë me acidet yndyrore në të njëjtën mënyrë. Do me thonë, gjithë shka është e lidur dhe me antioksidantët. Do me thonë, prandaj tash që është e lidur dhe ambient gjërë me mënyrë të ushqyrit. Dhe të personalizuara në dhe, bas të personat. Dhe pse janë të lidura me ambientin e jashtëm, gjithë shka mund të regulojmë në përmjet ushqimit. Po antioksidantët, aminoacidet, po tregusit sfidus të ambientit që është rrezatimi, metale toksike, kimikatet dhe hidrokarburet, dhe këtu kemi prapë ushqime detoksifikuese dhe informacione, mikroorganizmat që kanë shumë persona të mbuaj. Pra mjekët e tjerë mund të nxjerrin pa punë. Në rast se do zbatojmë një regjim të mirë ushqimor. Jo, nuk i nxjerrim sepse në qoftë se ne personit i themi që ka për shembull parazitët. Ky person që ka parazit, ne në këtë test arrim të themi që ka vetëm parazit. Por i themi nëpërmjet këtyre ushqimeve ti mund t'i kurosh parazitët, por personi ka nevojë që të shkojë tek mjeku mikrobiolog të bëjë një analizë më të detajuar për të kuptuar çfarë lloj paraziti ka, cili është emri parazitit dhe në çfarë mënyrë mbrapa mund ta kurojë. A kurohen parazitët vetëm me përmes ushqimit? Atëherë nëpërmjet ushqimit, atëherë varet nga stadi që është paraziti. Se në qoftë se paraziti është në një stad të vogël dhe ti mund ta kurosh, mund ta bësh, por gjithsesi në këtë rast mjekësinë nuk mundemi në asnjë mënyrë që ta ekskludojmë. Mjekësia është e lidhur përkundrazi, do të thonë, e bashkëpunimi duhet të jetë shumë i madh, e kjo është për interferencat që janë kompjuterat, celularët. Bashkëpunimi midis mjekësisë dhe nutricionizmit duhet të jetë shumë i fortë, sepse ndihmojnë njëri tjetrin. Do me thënë, pacientët, të gjithë personat që kanë probleme, në qofë se ne kemi probleme, që personat kanë probleme të tiroides, okay, ne do t'i japim pjesën tonë, por pa tjetër do t'a qojmë të endokrinologu që t'a ndjeki në mënyrë të regullt në pjesën. O ragjonë o no? Si qërë të vërë. Por shumë mjek në spitale nuk e prenojnë mjekësin alternative, si zgjidhja. Lei dice che molti ospedali, perché io le ho detto, lei dice che i medici, e a questo punto li lasciamo senza lavoro, no, le ho detto, la medicina con i nutrizionisti devono andare, devono essere molto legati e collaborare insieme. Però lei mi sta facendo una bellissima domanda, che dice la medicina, sono tanti medici che non accettano la medicina alternativa. E qui ci entri tre, che lei ha studiato 2100 ore di naturopatia, che ha studiato 2100 ore presso l'ordine dei medici di Roma, naturopatia presso l'ordine dei medici di Roma. Do me thënë, ka bërë masterin për 2100 orë të naturopatis në përmjet urdrit në akademin e urdrit të mjekut të Romës. Ora possiamo sentire. Allora, no, sì, ma non mi ricordo più la domanda. Il discorso della medicina alternativa che tanti medici non l'accettano. Allora, tanti medici non l'accettano, sono magari le generazioni precedenti, perché le nuove generazioni prestano molta attenzione alla medicina di prevenzione. Posso tradurre? Ah sì, già scusi. Më përpara e kanë pas shumë të vështirë to që të pranonin që mjekët që janë më në mosh, po, nuk e kanë pranuar këtë pjesë, ndërsa vjetër e thotë që sot, mjekët e rinj që janë duke studiuar janë shumë më të hapur karshi i kësaj tip mjekësisë alternative, sepse kuptojnë rëndësinë dhe mundojnë të bashkëpunojnë. Per esempio in Inghilterra, medici di famiglia, viene dato un incentivo se riescono a far sì che mantengono i pazienti in salute e quindi non vanno nel loro ambulatorio a curarsi. Per esempio in Inghilterra, i apini si shpërblim mjeku të familjes, në qonë sa i arin që t'i kuroj edhe me mjekësin alternative, pa i bërë që të shkoj në ambulator. La medicina di prevenzione è nata dopo che è sorto un nuovo problema, quello che le persone si ammalano molto di più per conseguenze esterne
rispetto a quello che poteva essere il passato. E ci stiamo adeguando, ovviamente. Sot jepet më shumë rëndësi thot kësaj mënyre sepse sot personat e kanë kuptuar që janë duke sëmurur më shumë nga mënyra e gabuar e të ushqyerit ose jetesës së ambientit që na rrethon sesa dikur. Dikur nuk kanë qenë kaq shumë probleme, sepse më shumë kanë qenë gjërat bio, industriali e prodhimit të ushqimeve nuk ka qenë kaq e përhapur, kështu që sot këto probleme kanë lindur dhe janë në rritje. Dhe është, domethënë, e domosdoshme ky bashkëpunim. Kjo dhe shteteve për shkak të siguracioneve shëndetësore i intereson që të ulin shpenzimet në rimbursim. Patjetër. Do ishte bile, kjo do ishte një gjë shumë e rëndësishme. Ke kap një temë shumë interesante në këtë moment. Unë e njoh mirë fushën e sigurimeve. Sepse industria farmaceutike, por nga ana tjetër dhe policat e sigurimit shëndetësor, të cilat dëmtohen nga kjo mori së mundshmërisht. Edhe ne për ne për personat flas, jo për ne, më shumë do ishte shumë e rëndësishme që kompanitë e sigurimeve të bëhen më shumë të sensibilizohen që personat për shembull që kanë një kartë shëndetësore të mos kenë si shërbim vetëm për të bërë një check-up ose për të bërë trajtime shëndetësore shumë të rënda, kur fare mirë mund të rimborsojnë një test të intolerancës ushqimore dhe mund të zgjidhin shumë të tepër probleme, sepse ai person nëpërmjet zgjidhjes që ne i japim ka shumë më tepër shpenzime të tjera shëndetësore dhe në këtë rast dhe kompania vetë ka edhe më shumë shërbim ndaj klientit, edhe më pak shpenzime. Nuk besoj të ketë shkuar ndërmon, po kjo është një ftesë e hapur edhe për ta. Është një ofertë për ta. Është një ide. Po, ta diskutim. Dovevi... Volevo sì, se mi era possibile rispondere alla domanda che aveva posto prima riguardo... Adesso ti përgjigje, të të jepja një përgjigje pytjes që bërë pak më përpara. Al fatto che l'ambiente esterno con le intossicazioni da metalli pesanti, da idrocarburi, possono influire la salute o la malattia delle persone. Që të gjitha ambienti jashtëm mund të ndërhyjnë shumë në sëmundjet e personave. Allora, l'ambiente esterno adesso rispetto al passato si è modificato notevolmente, per cui abbiamo una possibilità di intossicarci attraverso gli idrocarburi, i metalli pesanti, le radiazioni, maggiormente rispetto al passato. In questo momento, me të gjithë edhe pjesën, për shumën të metaleve pesante, pjesës së metaleve, hidrokarbureve, pjesës së frekuencave, që janë, do me thënë, telefonia celulare, kompjutri, gjithë shka që në rreton, është shumë egzageruar në momentin e sotëm. Dhe kjo kryon shumë probleme. Però noi biologicamente siamo programmati per resistere e sopravvivere a quelle che possono essere le intossicazioni esterne, anche quando eravamo dei paleolitici e non c'erano le radiofrequenze. Ne jemi të predisposuar që ti përballojmë të gjitha këto. Kjo është një lajm shumë i mirë për të gjithë ne. Quindi la domanda importante da farsi non è tanto dal punto di vista genetico, perché noi possiamo avere la predisposizione al tumore al polmone, per esempio, no? Doktoresha thot që nuk është shumë e rëndësishme që ne të dim se si kemi lindur genetikisht, që probleme kemi pasur, për shumull në përmjet mushkris ose diçka tjetër. Por sot, të rrethuar nga të gjitha këto si jemi, do me thonë, ju si kemi lindur genetikisht, sepse sot ka ndryshuar ambienti. La domanda interessante che dobbiamo farci è perché se 10 persone che hanno la predisposizione al tumore, al polmone, non tutte 10 si ammaleranno pur stando a contatto con queste sostanze tossiche. Pyetja që ne duhet të bëjmë, thot sot, është kjo që në qoftë se në një dhomë janë 10 persona që mund të kenë tumor, okay, dhe që të gjithë janë në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe e kanë gjenetike, po njëri prej tyre, për shembull, nuk e ka tumorin. Qual è la differenza per cui alcuni, pur avendo la predisposizione, si ammalano e altri no?
Kush është diferenca thotë që të gjithë këto janë sëmurur dhe ky person jo? Perché, come dicevo, noi biologicamente abbiamo dentro di noi le risorse, ma se con l'alimentazione queste risorse vengono meno, perché non abbiamo quelle vitamine e quei sali minerali che ci avrebbero aiutato a non farci venire quel tipo di tumore, noi ci ammaleremo. Atë, në qoftë se ne nuk përdorim të gjitha këto suplement që ne na nevojiten, mënyrën e të ushqyerit dhe suplementet që nevojiten, domethënë kriprat minerale, në qoftë se i marrim sasinë e duhur, ne jemi të predispozuar që t'i përballojmë. Atëherë kthehemi sërish te ushqimi. Kthehemi prapë tek ushqimi, po dhe tek suplementet që zëvendësojnë. Domethënë suplementet janë tepër të rëndësishëm për të përballuar bashkë me mënyrën e ushqimit. Po sot ka një debat për marrjen e suplementeve. Non parlavo di suplementi. Që la nuk fliste. Nel 1800 la quantità di vitamina C contenuta in una mela. Në vitin 1800, vitamina C që kishte për, në përmbajtje në një molle. Per raggiungere la solita quantità, adesso ne dobbiamo mangiare 10. Për të marrë të njëjtën vitamin C, ne sot duhet të hamë 10. Quindi, la qualità del nostro cibo è impoverito e non possiamo prendere dal cibo quelle sostanze capaci di difenderci biologicamente per sopravvivere. Do me thonë, nga mënyra nga ushqimet sot nuk kanë absolutisht atë përmbajtje, ato vlera që kishin diku, atë përmbajtje të vitaminave, të kriprave, ato atyre që ne na nevojiten, kështu që ne sot duhet të prandaj krijojmë këto probleme dhe duhet të marrim shumë më tepër për të arritur, domethënë të marrim vlerat që na duhen. Ajo shpreha e një mollë në mbjes mban mjekun lart, duhet zëvendësuar me 10 mull mban mjekun. Po parlando delle mele, ma anche della carne. Sì, ma lei sta dicendo quella che dice una mela al giorno leva il medico di tono, che si diceva una volta, dice ora ci servono 10 mele al giorno. Sì, però fanno però ingrassare. No, poi ci viene la colite. Po pastaj tot na vien coliti. Kjo që kur ham 10, prandaj duhet ajo balancimi. La scienza dietologica è un grande laboratorio di chimica e il chimico deve essere molto bravo a dosare bene tutto. E me lo puoi ripetere, perché questo lo voglio tradurre parola per parola, perché è una cosa molto bella. Allora, l'alimentazione è ushqimi è come un laboratorio di chimica. Është si një laborator kimik. Ma è la capacità del chimico. Po është kapaciteti, zotësia e kimistit a garantire la salute. Që të garantoj shëndetin. Di quello che produce. Ta asaj që prodhon. Do me thënë, ushqimin, në qoftë se personi që ta drejton nuk di të ta thot tolerancë, intolerancë, këtë po, këtë jo, në këtë mënyrë, me udhëzimet përkatëse, do me thënë, ta jep, po duhet edhe të jap edhe udhëzime se si do ta ndjekësh. Në fakt, do me thënë, nutricionisti është kimist. Kimisti, në këtë rast në shprehjen. Po kimisti vërtet është vetë personi që duhet ndjek udhëzimet e nutricionistit. Jo, kimisti është nutricionisti. Por edhe ne vetë mund t'jemi. Ne jemi, do me thënë, ato që kimisti prodhon për ne, laboratori kimik, prodhon substancat. Sigurisht. Atëherë, nutricionisti duhet të japi ato ushqime që të duhen, që i bëjnë mirë organizmit, ato që nuk i bëjnë mirë organizmit, në dozaxhon e duhur, në mënyrën e duhur, edhe se si ti do t'i ndjekësh këto rregulla. Në fakt, kam një pyetje. Mjekët që vinë nga Italia punojnë dhe atje. A kanë ndryshime në problemet, në problematikën që hasin ato në testet që kryen në Shqipëri, ndryshe nga ato të italianëve, ka diferenca në këtë drejtim? Në që mënyrë diferencat? Ndoshta jemi më pak të ndjeshëm ndaj të ushqyerit mirë në shqiptarët, nuk jemi shumë është një situata e përgjithshme kudo njësoj. Lei mi sta facendo una domanda, io glielo dico in italiano, però preferisco rispondere, perché li risponderò in modo come lo conosco io.
vivendo fra l'Italia e l'Albania. Certo. E un jam shqiptare dhe kam 30 vjet që jetoj në Firenze. Normalisht në Shqipëri vi vetëm me grupin e doktorëve për t'i shërbyer, po. E edhe më shumë edhe bëj dhe me pasion sepse vëre edhe rezultatet, jam shumë e kënaqur për ato që shoh. Ajo gjë që unë vëre është kjo. Në Itali kur doktoreshat punojnë, sepse unë punoj edhe në Itali me to, e italianët kanë një mënyrë të tillë, për shembull, edukata italianëve kanë një mënyrë tjetër të ushqyerit. Edhe bëjnë edhe shumë kujdes në mënyrën e të ushqyerit. Ne jemi më të pakujdesshëm. Okej. Okay. Jo, nuk është se jemi më të pakujdesshëm, por kuzhina shqiptare dhe normalisht kuzhina ballkanike ka disa ushqime që njerëzit janë shumë të lidhur me to. Për shembull, italianët nuk e kanë problem djathin, dhe pse Italia prodhon me mira lloje djathesh, është famoze në botë për këtë pjesë, po nuk e kanë problem, domethënë, nëse ti një italian i thua, hiq djathin, nuk ka asnjë lloj problemi. Nëse një shqiptari, për shembull, kur bëjnë testin ton, aman të mos dalim intolerant kash i djathit se nuk mund të rrim pa djath. Okej, okay? Ose i flet për mishin. Kanë më shumë varësi ndaj ushqimeve të caktuara. Kanë ushqimeve të caktuara, mënyrës së kuzhinës. Do me thonë edhe të gatuarit. Është më e rëndë, më pezante kuzhina shqiptare. Përdoret shumë më shumë yndyra, përdoret, do me thonë, edhe është kjo që i krijon më shumë probleme sepse duket sikur i ngop ose për shembull bishtajoret, fasulet, bizelet, hahen si një pjatë e plot, kur në fakt duhet të përdoren si garnitur, që edhe ti marrin fibrat, por edhe të mos i krijojnë probleme të tjera shëndetit. Ose për shembull i thua një italiani që ti nuk duhet të konsumosh mishin, për shembull filan mish ose kështu, nuk e ka atë problem. Ndërsa po ti thua, aman mos mish, për shembull ka shumë sepse ka mishin e qingjit, se do të pjekur, se do në, domethënë ka lidhje me këtë pjesë. Më kujton një histori personale në fakt, kur më than nuk duhet të hash mishin e kuq, këtë, dhe unë nuk i haja në fakt, por isha prekur nga një sëmundje. Dhe kur u ktheva nga Gjermania, pasi atje më than që nuk duhet konsumoj këto gjëra, fillova të ha mishin. Është një tendencë ndoshta për të vepruar kundër asaj që duhet. Në fakt nuk e mendoj se është ashtu, sepse unë e vëre që për shumë, po them realitetin, 98% e personave që kanë bërë testin e intolerancës ushqimore me ne, e kanë ndjekur, kanë qënë perfekt, bile unë ju bëj komplimentat të gjithë atyre që kanë kaluar tek ne, dhe më pëlqen bile që ta dëgjojnë, jam shumë e lumtur, e do me thënë, edhe për mua kjo është edhe një kënaqësi dhe për para doktoreshave italiane, në më krenohem me vëndin tim ashtu si që i dua, ashtu edhe krenohem me ta, e shof që kanë rezultatet, e shof që ndjehen mirë. Ai 2% që se ka bërë, për shembull, nuk e ka bërë së për një arsye ose për një tjetër, sepse mund ta ketë lënë se nuk ka mundësinë, se nuk ka kohën, ose për një moment të caktuar nuk i ka dhënë rëndësi. Është çështje vullneti. Është një çështje që e ka lënë bazore, por në përgjithësi, thash, 98% e kanë ndjekur dhe rezultatet janë të garantuara. Unë mund të them bile kur vinë, sepse tani ne jemi duke dhënë dhe me dëshmi reale të personave që i kërkojnë, tek ne kalojnë shumë persona të rëndësishëm, ruajmë shumë privatsinë e personave, sepse secili ka të drejtë që të ruhet privatësia. Ne kemi edukatën italiane që është ligj botëror, që është ligji privatësisë. Në qoftë se unë dikush më pyet dhe më thotë, Anita e ka bërë testin tek ti, i them, nuk e di, mund të pyesësh Anitën. Do me thënë, qose Anita i thotë të tjerve që të vinë tek ne se e ka bërë, ajo është e drejta e saj. Po, unë nuk i them asë njërit që të përmënd emrin e dikujt. Dhe në apë kush në jep të drejtën, japin edhe me video, edhe me fotografi. Kjo është një marrëdhënie midis klinikës tuaj dhe pacientëve. Kjo është një ndër personat që ka humbur 20 kile për 2 muaj. Është shumë e lumtur, dhe mënyra e dobësimit është e tillë sikur nuk ka qenë asnjëherë shëndosh. Duket sikur është një person tjetër. Edhe mënyra, sepse është dizintoksikuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, është shumë e rëndësishme. Të konstatojmë se cilat janë sëmundjet dhe si mund t'i luftojmë ato përmes ushqimit,
por jo përmes çdo ushqimi, pasi siç e tham dhe në fillim dhe gjatë bisedës, një ushqim i tolerueshëm për dikë është i patolerueshëm për dikë tjetër. Prandaj është shumë mirë që ti nënshtrohemi testeve të tilla, apo jo? Shumë e rëndësishme. Qoftë edhe përmes procesit të përjashtimit të ushqimeve që na bëjnë dëm ndoshta? Një gjë shumë e rëndësishme që unë do doja ta theksoja është që e mënyra se si ndiqet testi që ne bëjmë është i tillë që personat nuk janë të detyruar të ndjekin dietën. Do me thonë, ti e bën mënyrë, ti ushqesh në mënyrë të shëndetshme, thjesht duke ndjekur listën e ushqimeve që të pëlqejnë, që të pëlqejnë dhe që je tolerant, eliminon listën e ushqimeve që pra, nuk përjashton ato që je intolerant, ndjek suplementet që do zëvendësosh ato kripra minerale, ato vitamina që të nevojiten në bazë të udhëzimeve përkatëse. Nuk ka arsye që ne sepse edhe pse normalisht jeta e përditshme është tepër e ngarkuar. Do të thonë ne fillojmë në mëngjes, mbarojmë në darkë. Shumë njerëz janë në zyrë, shumë njerëz janë në fabrikë, shumë njerëz kanë lëvizin jashtë shtetit, kanë konferenca, kanë, do të thonë, është jeta tepër frenetika, shumë e fortë që nuk kanë mundësinë që ta ndjekin, por mjafton që ta shmangin në këtë mënyrë. Ose është edhe një mënyrë tjetër që është shumë e bukur, munden fare mirë shumë persona që kanë edhe sëmundjet, ose që kanë një obezitet të egzageruar, të kombinojnë intolerancën ushqimore, tolerancat me intolerancat, me një pjesë të produkteve të dietës ketogjenika. Do me thonë, ta bëjnë ta në bashkëpunim, sepse kjo i ndihmon të rrisin metabolizmin shumë më mirë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, edhe dobësohen për më shpejt, edhe kurojnë sëmundjet më mirë, edhe anë në mënyrë të shëndetshme, po për shumë thotë, unë kam problem më ngjezin, atëherë mund të blesh ato produkte që janë i merë, që janë me dietën ketogjenike, që ti i ha, të rrisin metabolizmin dhe të dobësohen, ose mund të zëvëndsojnë vaktin e mbasdites, ose mund të zëvëndsojnë një vakt ose në drekë ose në darkë, sepse në produktet ketogjenika janë të gjitha, është makaronat, janë suprat me gustot të ndryshme, janë biskot. Pra s'bëhet fjalë për dietat drastike, ato të frikshme. Absolutisht, ne për këtë kemi gjën, do më që insistojmë, nuk duhen bërë dietat drastike, sepse të gjithë personat që e kanë bërë me ne, nuk e kanë marë më peshën, sepse arrim që duhet të ndiqen është shumë e rëndësishme dhe njerë në 3 muaj të bëhet një kontrol, konsult, kuptohet, që të rifusim edhe ato ushqime që nga dal, do me thonë të konsumojnë të gjitha, por dhe të mbajnë peshën. Edhe të mos sëmuren prap ato që kanë probleme të tjera dhe jo vetëm mbi peshën. Ne na vin personat për shumë që janë të dobët dhe duan të shëndoshen edhe, sepse kanë probleme të ndryshme. Dhe në fakt sot mësuam një gjë shumë, të paktën një pjesë të teleshikuesve, pasi të tjerë mund të kenë qenë ndjeni, mbi rolin e ushqimit dhe ndikimin e tyre në sëmundshmërinë tonë, por mbi të gjitha që ne jemi programuar si qenie të forta për të rezistuar çdo lloj sëmundje, çdo lloj mjedisi të ndotur ose jo. Por mënyra si ushqehemi është ajo që përcakton raportin tonë me këtë mjedis dhe problematikat e tij. Ndaj kujdesuni për shëndetin tuaj. Gjithçka fillon nga vullneti i gjithë së cilit prej nesh, dhe më pas nga nutricionistët, që unë i falenderoj që i pata në studio, në rast se do të keni një mesazh të fundit, jeni të lira për teleshikuesit tanë. Për ne ishte shumë kënaqësi, ju falenderojmë shumë, edhe pse na dhat edhe shumë mundësi që të flasim, unë ju falenderoj në emrin tim, në emrin e doktore Shmitianës, ke lo po dire anche in albanese. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Do të doja të jepja një mesazh të fundit që është shumë i rëndësishëm. Ne pjesën tonë e bëjmë në maksimum. Presim çfarë do lloj kritike ose përmirësimi. Jemi duke u munduar të përgatisim një dietë apo stafat me ato ushqime personat që e bëjnë me ne domon testin intolerancës, që janë tolerant ai ushqimeve që përdoren më shumë në kuzhinën shqiptare, që ti përshtatemi sa më shumë, që të kenë më pak probleme për t'i gjetur të gjitha llojet e produkteve. Një dietë alla shqiptare. Ti përshtatemi sa më shumë, domethënë maksimum, dhe gjëja më e rëndësishme për ne është kjo. Ne
do mundohemi t'ju japi maksimumin, por gjëja më e rëndësishme është vullneti atyre që e bëjnë, që ne të na japin satisfaksionin që ta ndjekin në mënyrë korrekte. Do të thon pjesa më e rëndësishme janë personat që e bëjnë dhe që na besojnë. Në fakt doja ta mbyllja, po kam të një pyetje të fundit. Jemi para festave të fund vitit, Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Çfarë do sugjeroni për të ngrënë? Pasi ne egzagjerojmë ndonjëherë me ushqimin në këto festa. Në fakt për festat ne i do t'ju thoshim për shembull që për të pirë duhet të pirë sepse duhet një çiçë të lehëgjim stresin. Duhet, dhe stresi është edhe pse jemi intolerant të gjithë. Ka shqipies, po për të pirë duhet të pim, sepse duhet të jemi një çikë dhe realist dhe jemi human, abbiamo bisogno un po' di bere. Posso rispondere io a questa domanda, eh sì. Perché lei ha chiesto se cosa possiamo, che consigli ci possono dare sotto le feste. Sì, io però ho iniziato con questo, volevo dire qualcos'altro, però ti voglio ascoltare. Allora, io il mio consiglio è questo. Këshilla ime është kjo per festa. Non ci fa ammalare quello che mangiamo da Natale a Capodanno. Nuk na bën të sëmuremi ajo që ham prej Krishtlindjeve deri për vitin e ri. Ci fa ammalare quello che da Capodanno mangiamo fino a Natale. Na bën që të sëmuremi ajo që ham që nga viti i ri dhe derisa vin Krishtlindjet mbrapa. Do me thënë kjo pjesë, plus që edhe shumë persona që kanë probleme, unë dhe të shtoja dhe këtë. Ato që kanë bërë intolerancën, fare mirë mund të kontrollohen që të kombinojnë të gjitha ato lloj ushqimesh që i bëjnë mirë. Po dhe pse teprojnë ato ditë, mjafton që javën mbrapa të ndjekin intolerancën dhe janë krejt okay. Io le ho detto basta che quei giorni mangiano, la settimana dopo seguono le intolleranze sono già a posto. Esatto. Dhe për të gjithë teleshikuesit tan, me këshillën e doktoresh Mitjanës, që ishte shumë shpresdhënëse për të gjithë, le të konsumojmë, le të gëzohemi në këto festa të këtij fund viti, duke shpresuar se një vit i ri shumë më i mbar, shumë më pozitiv do të vi dhe ne do të jemi më të kujdesshëm me organizmin tonë. Dhe veçanërisht me të ushqyerit. A mund t'ja bëj një urim edhe unë? Po. Unë do doja të uroja të gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, t'i kalojnë sa më shumë gëzuar festat e Krishtlindjeve, vitin e ri, në familjet e tyre dhe ju uroj shëndet të plot dhe lumturi të gjithëve. E nuk ka më bukur se sa ta mbyllim me një urim për festat e fundvitit, gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri. Mirupafshim.